Presidenti Amerikan Donald Trump e cilësoi një operacion toksor në Iran si të panevojshëm dhe humbje kohe, duke vlerësuar se ushtria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka burime të mjaftueshme për të vijuar sulmet nga ajri dhe deti. Në një intervistë për NBC News, ai u shpreh se fuqia ushtarake amerikane është e gatshme për çdo skenar, duke u përgjigjur deklaratave të ministrit iranian të jashtëm, i cili paralajmëroi se çdo inkursion toksor do të ishte katastrofik. Donald Trump gjithashtu kritikoi djalin e udhëheqësit suprem iranian, Mojtaba Khamenei, duke thënë se nuk ka aftësitë e nevojshme për të udhëhequr vendin. Ai nënvizoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të luajnë rol në vendosjen e një lideri të ri, i aftë dhe i vendosur, që mund të sjellë stabilitet për popullin iranian. Si shembull për udhëheqës efektiv, Donald Trump përmendi Delcy Rodriguez në Venezuelë, e cila pas largimit të Nicolas Maduro, lejoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës të menaxhojnë furnizimet me naftë dhe energji për ishullin e Kubës, duke treguar se një udhëheqës i përgatitur mund të bashkëpunojë në mënyrë të kontrolluar me Washingtonin. Sipas Donald Trump, çdo ndërhyrje toksore do të ishte e panevojshme dhe do të ishte më shumë një humbje kohe se sa një zgjidhje, duke theksuar se fuqia dhe municia e ushtrisë amerikane është e pakufizuar dhe vendosmëria për të vijuar sulmet është e palëkundur.